Qa loj morale si do t'i shkonte i shqyt farohen, në ato që bën ti? Pa jo me syt blu është fare thjesht, të kupton është... Po bjohet me syt blu, po. Dhe gjo, mu marrash për model syt e Kostës? Unë kam një shil. Shil i këti? Kem nga të unë gjyrë zotri. Si ke blu t'i syt? Jo. E si e drevë? Ndryshon vërimet e fondit, ndryshon syt. Lenta. Ishte gjithka, Gloria. Rështu i gotës të thot ne i gjëtë qatë këtë qef. Dici qualcosa, cosa ti piace dell'Albania? Cosa hai notato? Cosa ti è piaciuto? Mangiate tanta insalata. Ah, nessun salato? Siete tutti in forma molto belli. Siete un popolo accogliente. Io non ero mai stata in Albania. Che dai tu? Tirani e tu? Dove sei qui, a Tirana? No, sono a Termoli, in Molise, in Italia. Uno shooting per? Cioè, uno shooting per bikini. Po, Manushi, unë shoqë që ti kam gjithë mira dhe kjo është l'esempio si unë flasë dhe e sponsorizoj Shqiprin si nuk e sponsorizon asë njëri. Je super. Ka zëra, në thonë nga Facebooku. Dhe le voci që dikono. Si. Në Tiran. Kënë Tirana. Ti e anke... Ai trovato l'amore. Në ragione di zemra, si që vetë kjo? Kënë trovato l'amore a Tirana. Quando? Non lo sapevo, veramente. Nuk e dia, thot. Si che Instagrami, si che Instagrami. Come il tuo Instagram? Gloria Fregonese. Gloria Fregonese, sa ndikës ke? 30.000 mundoj, 30.000 seguiti. 32.000. 500.000, 600.000, Lorenzi ka i 50.000.